Në ambientet e kullës së jetimit në Prevall, organizua iftar tradicional të cilën organizonte Injiri Rahmetliu, humanisti i njohur Haxhi Kemal Yunusi, një vit pas ndarjes së tij nga kjo botë. Ky organizim mblodhi bashkëpunëtor më të afërm të ndjerit, si dhe shumë të ftuar nga të gjitha vizet shqiptare, si dhe nga Turqia, të cilët kujtuan dhe vlerësuan jetën dhe veprën e tij. Të pranishme të ndanë kujtime dhe momente të veçanta nga bashkëpunimi me humanistin, duke theksuar për kushtimin e tij të palodhshëm në shërbim të jetimave dhe familjeve në nevojë në Kosovë. Zotit më shirusit, më shetë lotit, falëndërimit i qoftin të madhit, Zotë Gjellëshani, selamat, kishanetet qofshin për pejgamberin e rejtë rrahë sëram, familjen e tij, shokët e tij, në gjitha të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit, të nderuar ju të pranishëm, të qenë, Haxhi Skender, Haxhi Nasser, të ju misafir, koleg, shok, edhe të Haxhi Kemalit, nderuar konsulli i Republikës së Turqisë. Lejoni t'ju përshëndes dhe gjithashtu, pasi që jemi edhe në fillim të muajit bekuar të Ramazanit, t'ju uroj Ramazanin. Zoti Gjellëshani në pranov adhurimet, të gjitha ibadetet që i bëjmë me drejtim të tij gjatë këtij muaji dhe më gjerë. Lejoni që i falenderoj fillimisht edhe një herë për ftesën edhe në emër të Bashkisë Islame në Prizren, të gjithë organizatorët dhe të gjithë juve të pranishmit, por gjithashtu ta përkujtojmë edhe Haxhi Kemalin, që sonte neve ju jemi mbledhur, sikurse do tradita edhe ka pasur edhe në të kaluarën, por gjithashtu edhe tani. Dhe gjitha ato lutje t'ia drejtojmë shpirtit e tij që neve sot këtu jemi mbledhur. Natyrisht mua më gëzon fakti që këtu janë edhe të gjithë bashkëpunëtorët e tij, shokët e tij, miqtë, dashamirët e tij, se kanë harruar, edhe ai pse sot nuk është mesin tonë, të gjithë të tjerët pra kanë ardhur dhe kanë nderuar pra veprën e tij. Prandaj edhe Zoti ju shpërblet edhe juve të gjithëve, Allahu Gjellëshani inshallah e begaton këtë familje, këtë shtëpi, këtë vend. Inshallah e mëshiron rahmetlin me mëshirën e tij të madhe. Të gjithë juve ju përshëndes dhe inshallah Allahu Gjellëshani na bën nasib që të takohemi gjithmonë për të mira në kësi evenimente. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndër folësit ishte edhe Milazem Krasniqi, i cili evokoi momentet e para të njohjes me Haxhiun, duke theksuar vizionin dhe vendoshmërinë e tij për të ndërtuar një sistem të qëndrueshëm për përkrahjen e jetimave. Jam posaçërisht i nderuar me këtë rast që më thonë disa fjalë. Në fakt, edhe ky opinion i sonte, ky i parë këtu, tregon tamam saktësinë e asaj për sadakon që vjell dhe për sevapet që u shkojnë atyre që lanë mas vetës vepra të mira, sepse pa veprën, pa angazhim, pa mundjen e Haxhi Kemalit, as nuk do t'ishte kjo ndërtesë, as nuk do t'ishte ky fondacion, as nuk do t'ishim na këtu bashkë, as shumica prej nesh nuk do t'njeheshin fare në zë. Unë kom marrë në vitet e para, kur kjo ka qenë karakatim, ka qenë barok, ka qenë panzemje, na ka lëra me ta dhe me Haxhinuhen, me shkullën e avokat dhe për ato periudat kur tentonin me rrëzu krejt të ndërtesë, dhe kom përjetu nga afër krejtat vujtje, stati njeriu që ma shumë e ka dashur që të përjek edhe jetimat me cilë ka jetu më duket se jetën e vetë. Dhe ajo dashnia e tij që është për hit Islamit, tregon saktë dhe ato që ka thonë Omeri, që me Islam Zoti na lartëson. Haxhi Kemali është shembull klasik i njeriu që lartësohet me Islam, sepse ai nuk ka qenë ndonjë njeri me një shkollë të madhe, nuk ka qenë ndonjë pasanik, nuk ka qenë ndonjë njeri me një influencë të madhe në jetën shoqërore. Por ka qenë një besimtar i devotshëm, një njeri te cili ndoshta me u mendu për jetën, kur s'mund të gjetë shembull të njeriu që kur asnjë lloj dileme në besimin islam s'ka pasur. Atë që ka ditë dhe ai ka qenë i bindur në saktësinë e asaj,
Kështu që ai na ka frymëzuar të gjithëve. Me thonë vërtet dhe unë dhe profesori Muhamet dhe shumë tjerë që kemi punuar me te. Njëri nga frymëzimet me cilin na kena realizuar ne një projekt shumë të madh me rinin studentore, ma shumë me komand prej tij se pi shkollës. Sepse tu e pa që ka mund me ba një njeri se Haxhi Kemal në një mal, në një komunë jo miqësore pothuajse. Atëherë kom thonë, po mirë, po na hajde të provojmë edhe të bojmë edhe na gjana të kësaj natyre. Për Haxhin jam i bindur se cili prej jush i keni kujtimet, i keni mbresat, se cili muj me na i deri në sofër me fol, por ajo që letë ta që dhe të fakti që ju keni përgjigjë në këtë mënyrë, në këtë mos, këti iftari, të regon sa shumë e keni dashtat një. Dhe lutemi për shpirtin e ti, inshallah Allahu e dana, inshallah të takojmë në xhenetin Firdeus, sepse na jena rritë në shoqëni, në shtete jo normale. Jena rritë me ideologji ma shumë materialiste. Dhe nuk i kena të qartë rëndësinë, vlerën e insanit. Na jena mësu me folë për shtete, për klasa, për lider, për perandër, për kryetar. Po na nuk e kemi të qartë që i kuptimin jetës, e sidomos besimin, ja japin njerëzit e zakonshëm. Qëta besimtarë të vërtetë dhe vëtshëm, që i kalojnë edhe kufite vetë. Haxhi Kemal është shembull i njeriu që i ka kalu kufite vetë, intelektual, kufite vetë social, me imanin e vetë. Kështu që ju falenderit për këtë vëmendje, falenderit për këtë iftar, uroj që kjo të ketë vazhdimësi, sepse edhe vazhdimësia është në favorin e shpirtit të tij të ndritur, kështu që inshallah kemi rastet që jemi dhe në rastet tjera, faleminderit shumë. Nga Turqia fjalë rasti mbajti edhe Muhamet Hanefi nga organizata IHH, i cili foli për veprën dhe kontributin e madh të Haxhi Kemal Yunusit. Ai e cilësoi punën e tij si një mision jetësor, duke theksuar se i ngjiri i ja kushtoi tërjetën e tij jetimave të Kosovës. Bizleri bir araya toplayan Hanif Kemal, şimdi yine hatırası vesilesiyle bizleri bir araya getirdi. Rabbim merhametiyle muamele eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Hocamın da Krasnich hocamın da bahsettiği gibi enteresan bir şey, aşağıda sohbet ediyorduk. Aynı şeyleri ben de anlatmıştım. Çünkü Haxhi Kemal'in hayatı ortada, yaptığı şeyler ortada. Bilhassa yetimlerle alakalı yapmış olduğu faaliyetler. Yani anlatmakla bitecek gibi bir şey değil. Bize en güzel örnekliği de şu oldu. Çok güzel Ramazan günleri geçirirsiniz ve hep birlikte Ramazan bayramına birlikte ulaşırız. Burada bulunan bütün kıymetli konuklara tekrar hürmetlerimi sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Iftari u shëndrua në një moment të reflektimi dhe mirënjohjeje për trashëgimin humanitare që la pas Haxhi Kemal Yunusi, duke dëshmuar se vepra e tij vazhdon të jetojë në zemrat e atyre që e njohën dhe në jetët e shumë fëmijëve që ai ndihmoi. 3 ditë para Ramazanit e kam pa Haxhi Kemalin nëndër. Subhanallah, njëjtë sikur se jemi taku herën e fundit, para se me dhanë shpirt, rahmetlia, faktikisht disa ditë para se me dhanë shpirt, mbanesën e tij, Khalidi ka qenë dëshmitar aty. Edhe njëjtën pozitë, edhe ai ishte nënën e djathtë të divanit tij, unë isha nënën e majtë. Ftyra i bonte nur, subhanallah. Ishte i buzëqeshëm ftyrë, edhe i thash, çish po dogut. Thash shumë mirë, tha është të shku puna. Shumë mirë tha, ama veç ata jetima mos mi harroni. Pasha Allahun që shtu më tha. Edhe më dur gjuni, subhanallah. Të më thonë, e kam po para namazit sabahat, që është një prej shenjave që ëndra është pe Allahut subhanahu taala. Edhe në ëndër është paraqit se kjo është pe Allahut subhanahu taala që ai edhe atje ku është lusim Allahun me qenë gradat marrënave të xhenetit e ka vreng jetimin subhanallah. Allah ja paspranon çdo angazhim që e ka bërë, edhe juve që nuk e keni lënë vetëm kur, sidomos ju më të hershmit që kamës e keni shoshnu, e keni ndihmu, e keni përkrah. Prandaj sot Haxhi Kemali nuk është, por është projekti i tij. Ai e ka ndërtuar themelin, ai e ka mbjellë farën. Elhamdulillah, kjo bimë nuk do të shuhet për as sa të ekzistojë kjo gjësi. Liri me ju në çdo iftar.